Analisti I njohur Arjan Curri, I ftuar në një studio televizive, ka komentuar protestën që po zhvillohet në Shqipëri kundër projektit të Zvërnecit. Pjesë nga intervista. Si të zhdukur ky gjesti që protestuesit pasi mbarojnë protestën në bulevard mbledhin veturinat. Gjesti mirë është, por ka një gjë mbrapa, se nuk më lë filozofia mua, dua të shikoj shkaqet, jo pasojat. Pra, kush I hedh këto veturina? Se dakord, ne I mbledhim, po themi bulevardi është I pastër. Ti shkon aty dhe në fund ka shumë plera për të mbledhur. Po kush I hedh ato? Ata që I hodhën janë më problematik se ata që I mbledhin, se nëse ti shkon me çanta shpine, se I kam parun, dalin me çanta shpine aty, ka pankarta nga këto që duan të tërheqin vëmendjen, ka edhe kanaçe bire në përgjithësi ose ujë pa gaz. Ti kur I mbaron ato, nuk e pse I hedh në tokë. Siç I ke mbaruar, mund të pish kanaçen e birrës ose birë pa alkool, nëse je halal, dhe atë nuk e hedh në tokë, e fut prap në çantë. Pra, gjithë këta I hedhin ato në tokë dhe duhet të vinë disa të tjerë për t'i mbledhur. Është kritik për një protestë ambientaliste. Të hedhin plerat në fund është problem. Një ambientalist I vërtet duhet I mbaj plerat në çantë, mos t'i hedh fare në tokë, u shpreh ai. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.